Rikthehemi drejt për drejt dhe tani do të diskutojmë më në detaje se çfarë ndodhi një ditë më parë me miratimin e buxhetit. Kam në studio Dorian Telitin, Keshilltar për Ekonomie në Partinë Demokratike. Mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Zoti Teliti, në fakt një ditë më parë buxheti ka kaluar në parlament pa vëmendjen e duhur ndoshta ose pa vëmendjen e publikut, sepse gjithçka ishte përqendruar tek protesta që ndodhte jashtë parlamentit. Sot kryeministri Edi Rama ka reklamuar një nga pikat e buxhetit, që është heqja e TVSH-s për të gjitha materialet bujqësore. A është kjo një nga pikat më të forta të buxhetit të vitit 2019? Atëherë, buxheti në tërësi dhe pastaj buxheti në detaj. Buxheti në tërësi nuk bën asgjë tjetër përveç si merr parat shumicës dërmuese, pjesës dërmuese të popullatës shqiptare, mbi 99% të tyre, ja merr parat akoma dhe më shumë dhe ja jep një grushti njerëzve në forma nga më të ndryshme, me lehtësira fiskale, me financime projektesh drejt për drejta pa kontratë, me kontratat e famshme partneriteti publik-privat për miliona eurosh. Pra, me dy fjalë, ja merr atyre që s'kan, ja merr njerëzve të thjeshtë, ja merr familjarëve të thjeshtë, ja merr bizneseve të thjeshta, ja merr bizneseve të ndershme, për t'ia dhënë një grushti njerëzish të lidhur drejt për drejt me ta, të cilat ne tashmë kemi faktuar si opozitë shqiptare me zë dhe me figurë, duke denoncuar rast pas rasti të gjitha aferat korruptive në këndvështrimin tonë, sidomos të kontratat e partneritetit publik-privat, sidomos kontratat të dhënies së licencave, të dhënies së pronës publike, si është rasti i teatrit, favorizon një grush njerëzish në kurrizë të 3 milion shqiptarëve, që ishin 3 milion, tashmë 2 milionë gjysmë nga ngelur fatkeqësisht në Shqipëri, pasi dita ditës për mijëra njerëz po largohen nga ky vend që këndvështrimi i tyre po bëhet më i pashpresë se kur ndonjëherë. Të krenohet kryeministri me një iniciativë siç është heqja e TVSH-s së inputeve bujqësore, qytetarët shqiptar duhet të kenë informacionin e kësaj që po them, të faktit që TVSH ishte hequr më përpara. Kur kryeministri Rama erdhi e gjeti me TVSH të hequr inputet bujqësore. Kryeministri ishte ai që rifuti TVSH në këtyre inputeve, i vendosi përsëri për sektorin bujqësor, e pa tashmë që kjo ishte një gjë e gabuar, sepse politika duhet marrë nga vendi dhe kuvendi. Ne nuk po themi që e pro përjashtimeve fiskale, por ishte një incentive domosdoshme për sektorin e bujqësisë, ishte ndërmarrë gjatë qeverisjes Berisha, ishte një hap i dur, qeveria Rama ja anulloi, tashmë po rikthehet mbrapsh, po rikthehet gjatë në vendimarrjet e veta, po hande themi atë që ka përtyr pak më përpara, disa vite më parë, duke praktikisht duke munduar që të gënjejë qytetarët shqiptar që është duke ndërmarrë politika të mëdha dhe politika buxhetore. Absolutisht jo. Tu sot nuk ka politika buxhetore, tu sot ka një menaxhim të buxhetit, thashë edhe një herë pak më parë, në kurrizë të gjithë shqiptarëve, në kurrizë të gjithë bizneseve të vogla me së mëdha të ndershme, të cilat operojnë dhe janë e mira, janë pjesë dormuese, duke përfituar një grush për njerëz, një grush për oligarkë që marrin miliarda lek të taksa paguesve, që 10-100 milionë euro, ku vetëm kostoja e vitit të ardhshëm për kontratat e partneritetit publik-privat është mbi 100 milionë euro. 100 milionë euro. Sa është fondi për rritjen e pagave dhe gjithë arsimtarëve, mjekëve, infermierëve që krenoi kryeministri? 20 milionë euro. Sa është fondi për rritjen e gjithë 650.000 pensionistëve vitin e ardhshëm? 21 milionë euro. Sa është fondi i gjithë ndihmës ekonomike për ato 10 mijëra familje në nevojë që trajtojnë me ndihmë ekonomike? As 40 milionë euro. Kurse vetëm 10 veta, 12 veta, 13 veta, 14 veta marrin më tepër se sa që dedikohet rritjes pagave, të pensioneve, indeksimit, se nuk është rritje reale realisht. Indeksimit pagave, pensioneve, apo gjithë fondi total për familjet në nevojë. Pra kemi të bëjmë me një keq menaxhim të buxhetit. Jemi përballë faktit që në 5 vitet e qeverisjes së Rama, taksat janë rritur, borxhi oblig po kap kufi të paimagjinueshmes, pasi borxhi janë këto, kontrata PPP, janë detyrime që gjithë qytetarët shqiptarë, gjithë biznestarët do i paguajnë ato kokën me kokën. Por ama neve kemi dhënë platformën tonë të zgjidhjes së situatës, se ç'e tha dje lideri i opozitës, zoti Basha, nuk do të ngeli Shqipëria peng e 15 apo 20 oligarkëve, por Shqipëria do të vazhdojë rrugën përpara dhe çdo kontratë abuzive e lidhur gjatë këtyre viteve ka për tu çbër dhe gjithë paratë do t'i kthehen në mënyrë të drejtë buxhetit të shtetit. Buxhet i cili nuk është i shtetit, është i qytetarëve, se buxheti i shtetit është, le të themi, struktura shtetërore, menaxhon një buxhet të marrë nga taksa paguese pra qytetarëve dhe bizneseve, për t'ia kthyer atyre me shërbime, për t'ia kthyer atyre me investime, për t'ia kthyer atyre me një rritje të mirëqenies përgjithshme me politikat e duhura që do ndjekë çdo qeveri. Një vrim në ujë, praktikisht ishte politika aktuale, kur njëkohësisht e përsëris pak siç e thash, kemi abuzime me fondet buxhetore, fondet orientuara në xhepat e një grushti njerëzve në mënyrë të paprecedent në historikun 27 vjeçar.
Të qëndrojmë pak tek tryeza e opozitës. Të pranishëm kanë qenë edhe përfaqësues të biznesit. Tryeza e opozitës dje është vendosur dhe u bë dje dhe kishte një përfaqësim jo vetëm të përfaqësuesve të biznesit, po të gjithë grupeve të interesit. Kishte profesionistë lirë, kishte dhomat, kishte përfaqësues sindikatave, përfaqësues të biznesit vogël, mesët, madh, qoftë ai. Ishte një pjesëmarrje shumë e madhe, ishte një pjesëmarrje, le të themi, deri diku edhe mbi ato pritshmëritë tona. Ishte një pjesëmarrje e cila tregon faktin që gjithë grupet interesit tashmë kanë humbur atë besimin te qeveria dhe gjithnjë më shumë po i afrohen dhe po i bashkohen filozofisë dhe programit që ka opozita e bashkuar shqiptare. Jo më kot, qëllimisht është lëndje. Është lëndje mbledhja, pasi duhet që të diskutojë në kuvendin e Shqipërisë, në kuvendin e Partisë Socialiste, praktikisht vetëm Partia Socialiste është në kuvendin e Shqipërisë aktualisht prej muajsh tashmë. Diskutoi miratimi, diskutoi projekt buxheti vitashëm në parim dhe u miratua në parim praktikisht. Opozita shqiptare, gjithë forca politike zgjodhen që ato ta bënin në një ambient, një tryezë ulur me njerëz, me qytetarë dhe me grupet e interesit për të dhënë këndvështrimin tonë mbi projekt buxhetin e vitit të ardhshëm. Dhe ashtu siç u prezantua nga gjithë profesuesit e opozitës, ne sot kemi, përveç gjëra që thash pa nga përpara për abuzime fonde buxhetore, ne sot kemi sektor prioritar të ekonomisë të braktisura. Të lutem, të qëndrojmë pak tek grupet e interesit dhe përfaqësuesit e biznesit. Kanë bërë një kërkesë ndaj opozitës. Të gjithë platformën ta shpalosin dhe ta diskutonin në kuvend. A është legjitime kërkesa e tyre? Të lutem kanë përgjithë e bërë një nga përfaqësuesit. Të cilët ka të drejtën patjetër, ka vlerë mendimi jo i përfaqësuesit biznesit, por çdo qytetari i Shqipërisë. Pavarësisht se ku jeton ai në Tiranë, në veri apo në jug. Për ne ka vlerë fjala e çdo kujt. Fakti që ka mendime nga më të ndryshme, ne opozita shqiptare ka bërë qartë pozicionimin e saj në një kuvend i cili merr fjalën kryeministri apo ministra dhe me arrogancë që tashmë i karakterizon me një trend gjithnjë një rritje, ku i drejtojnë qytetarëve shqiptar dhe kundërshtarëve të tyre politik, pra opozitës shqiptare i drejtojnë me një arrogancë, ku gjithmonë me forcën e kartonit që ta kanë nuk përfillin asnjë gjë nga çfarë propozon opozita, dhe kjo ka ardhur nga një historik 5 vjeçar, ku ne ju bëmë dije që opozita shqiptare në 5 vite ka prezantuar mbi 120 amendamente për paketat fiskale dhe për projekt buxhetet, dhe më thoni ju sa janë marrë parasysh për tyre, janë marrë 10, 15, 20 apo 100, janë marrë 0. Dhe kur them 0, 0. Pra as për syve për faqe nuk kanë pranuar të paktën një amendament të vetëm. Kështu që opozita shqiptare me një vendim të saj e ka konsideruar të panevojshme qenin e saj sa për fasad në kuvendin e Shqipërisë. Ne kemi vendosur të jemi atje afër me qytetarin, afër me biznesin, afër me njerëzit që u prishin shtëpia në mënyrë të padrejtë, afër me bizneset të cilat vuajnë dita ditës që mbyllin qepenat, dhe qytetarët shqiptar duhet dinë që dita ditës 78 biznese çdo ditë, çdo mëngjes nuk e hapin më qepenin e tyre. Pra sot janë 78 biznese që nuk e kanë hapur qepenin e tyre në Republikën e Shqipërisë. Dje kanë qenë 78 të tjera, pardje kanë qenë 70 të tjera, dhe nesër fatkeqësisht do jenë 70 apo akoma dhe më tepër biznese që nuk do hapin qepenin. Ne do jemi atje me njerëzit, do diskutojmë hallet me njerëzit, nuk do jemi sa thjesht për fasad në parlament, në një parlament të cilët kryetari i opozitës së bashkuar, Lulzim Basha, ka bërë të qartë qëndrimin tonë. Kthehemi në parlament kur të votohet, kur të miratohet paketa e dekriminalizimit dhe pastrimit politikës, gjë e cila do t'i bënte mirë politikës shqiptare. Por kryeministri me sa duket dhe mazhoranca aktuale, jo mazhoranca, por Partia Socialiste, vetëm ajo është në parlament tashmë. Partia Socialiste ka vendosur deri tashmë paktën me qendrimet e saj zyrtare që të mos e kalojë të paketë. Ne në një parlament i cili nuk përfaqëson realitetin apo vendimarrjen e qytetarëve shqiptar, kur tashmë janë faktuar që afërsisht rreth 15 mandate janë kaluar nga djathta në të majtë, me anë të blerjes, shantazhit, korrupsionit, presionit që është bërë votuesve edhe me vendin e punës apo me biznesin e tyre, sepse tashmë rastin kemi të freskëta dhe i kemi të vërtetuara me audio, me përgjigje të prokurorisë, e famshme dosje 339. Tashmë neve kemi qytetarë shqiptarë e dinë që mazhoranca aktuale mund të jetë mazhorancë de jure për faktin që ka mandate në parlament, por nuk është një mazhorancë de facto, pasi ata realisht nuk i kanë marrë votat. I kanë blerë deputetët, mandatet e deputetëve sot do të ishin në minorancë. Kështu që ne në atë kuvend pa bërë paketa dekriminalizimit politikës, opozita shqiptare këtë vendim e ka marrë dhe ka bërë shumë që ka marrë. Do të rikthehemi në momentin që mazhorancat shpresojnë të ndryshojë mendje, të ndryshojë kurs. Ndryshe, qytetarët shqiptar do të marrin me format demokratik, do të marrin fatin e tyre në dorë, dhe pse jo, shumë shpejt mund të kemi zgjedhje lokale, po mund të kemi edhe zgjedhjet elektorale bashkë një ditë. Zgjedhjet e përgjithshme qendrore.
Le të qëndrojmë tek buxheti. Është një tjetër pikë e diskutueshme ulja e tatimit mbi dividendi. Ndërkohë, qeveria thotë se nuk ka para për të dëmshpërblyer banorët e Astirit, të cilët priten t'u shemben shtëpitë për t'japur më pas edhe unazës së re. Pyetja është sa është kostoja e përgjysmimit të tatimit mbi dividendin. Nuk ka kosto përgjysmimi. Vetë qeveria ka shkruar, duke përgjysmuar dividendin, unë do marr më shumë të ardhurë në buxhetin e shtetit, se sa merrsha përpara, sepse gjatë tyre 5 viteve kompanitë nuk kanë shpërndar dividend. Dhe duke mos shpërndar dividend, nuk kanë paguar as tatimin mbi dividendin 15%. Duke qenë se 15% ka qenë mjaft i lartë. Ishte 10 në 2013, u bë 15 në 2015. Atëherë çfarë bëri qeveria? Qeveria po e përgjysmon normën e dividendit dhe do mbledhje thotë vetë ka mbledhur më tepër para se në të kaluarën. Më fal, mos është ajo gjë që ne kemi thënë për 5 vitesh tashmë? A nuk është ky qëndrimi i Partisë Demokratike pra që ule barrën fiskale, ule taksën, ule tatimin, se kjo do i bëj mirë edhe biznesit se ka për të paguar më pak, pra do mbaj më shumë para në xhepin e vet, po do i bëj mirë arkët e shtetit, duke qenë fakti që se kemi një nivel të lartë informaliteti, njerëzit duke ulur normën e taksimit do shtyhen për të paguar, dhe edhe shteti do të marrë para më tepër, siç thot vetë qeveria, edhe biznesi ka për të paguar më pak, pra të dyja palët dalin të fituara. Neve do të gjejmë atë kombinimi që edhe shteti dhe privati të fitojnë, të dyja të mbahen në këmbë. Dhe ky model, vetë qeveria pranon që duke ulur dividendin nga 15 në 8%, të dyja palët dalin të fituara. E njëjta logjikë vlen për tërë nivelet të taksimit. Si për tatimin mbi të ardhurat, që kanë bërë 15%, nga 10 kanë çuar 15%, si për tatimin mbi fitimin, ashtu dhe për gjithë bazën tatimore. Sot kemi një nivel të lartë i formaliteti. Mendoni se do të një nivel i lartë i formaliteti, me një administratë problematike 27 vjeçare. Por sidomos gjatë viteve të fundit një administratë tej të politizuar, çelësi vetëm për ta përmirësuar situatën është ulja e barrës fiskale. Do të shtyjë njerëzit për të futur në sistem për të paguar detyrimet tatimore doganore. Këtë eksperiencë kemi patur gjatë viteve 2007-2008, ku barra fiskale u përgjysmua dhe të ardhurët çfarë ndodhin? U përgjysmuan të ardhurët në arkën e shtetit? Jo, u rritën. Pra edhe biznesi paguante më pak, gjithë biznesi shqiptar, dhe arka e shtetit fitonte më shumë. Të dyja palët ishin të fituara. Qeveria me këtë masë që merr nuk ka kosto, ka për të fituar. Unë shpresoj dhe do doja shumë, siç kemi prezantuar gjatë gjithë këtyre 5 viteve, amendamente gjithmonë për uljen e barrës fiskale. Një prej këtyre, le të themi, kërkesave të opozitës, tashmë qeveria e kupton që ka bërë gabimin të kaluarën dhe tashmë po e rekuperon. Por ama është një pikë në oqean në totalin e buxhetit shtetit. Qytetarët që po na ndjekin duhet ta dinë që paguesit e dividendit janë në nivelin 2.000-2.500 persona. Qytetarët shqiptar janë 3 milion. Pra po flasim 1 në 1.000 persona. Po 999 tjerët? Ata që paguajnë energjinë më shtrenjtë, ata që paguajnë faturën e ujit më shtrenjtë, ata që paguajnë taksat lokale më shtrenjta, ata që paguajnë tarifën e pastrimit më shtrenjtë, ata që paguajnë, e thash, 2.000 persona. Janë persona të cilët qeveria del njerëz drejtar thotë unë do taksoj të pasurin dhe do taksoj më pak të varfrin, kur njëkohësisht kjo është një lehtësim taksimi për të pasurin. Shumë dakord, por opozita shqiptare bën shumë mirë të ulin taksimin për gjithë shtresat, por kanë ulur taksimin vetëm për shtresën e pasur, edhe kundra filozofisë së tyre, asaj filozofie që ata mundon t'ia shesin sapunin për djathtë qytetarëve shqiptar nga mjesit dreka dhe darga. Të njëjtë gjë që bën dje në kuvendin e Shqipërisë, kur nuk flishin për interesat dhe për hallet e njerëzve, po talleshin me njerëzit e thjeshtë. Talleshin me banorët e unazës, talleshin me qytetarët e thjeshtë, talleshin me biznesin, talleshin me taksapaguesin, talleshin me pensionistin, me arsimtarin, me mjekun, me ushtarakun, talleshin me gjithë shqiptarët. Teliti, ku mund të gjenden sipas jush parat për të dëmshpërblyer banorët e unazës së re, banorët e Astirit? Atëherë, së pari do të bim dakord që duhet të ketë dëmshpërblim. Aty është e vërtetë që ka familje të cilat godinat e tyre i kanë të palegalizuara. Por ama duke marrë dhe precedentin e shumë vendeve europiane, sidomos vendeve europiane të Europës së Lindjes, për cilat ka dhe vendime të gjykatës europiane të drejtave të njerëzit. Momenti që një godinë është ndërtuar pa leje, po është ndërtuar në sytë e shtetit, dhe këto dinë janë ndërtuar në sytë e shtetit gjatë këtyre viteve. Dhe për më tepër, mirë që janë ndërtuar, por janë lënë të shfrytëzohen po nga shteti, janë lënë njerëzve të thjeshtë, të shfrytëzohen për vite e vite me radhë. Dhe mirë që i kanë shfrytëzuar, por kanë paguar dhe taksat mbi to godina. Taksën e pastrimit, taksën infrastrukturore, kanë paguar gjithë, le të themi, detyrimet e shtetit, sipas precedentëve që ka dhe gjykata ndërkombëtare e drejtave të njerëzit. Kjo quhet një drejtë e fituar. E ke ti me letra zyrtarisht në hipotekë? Jo, nuk e ke, por është një drejtë e fituar. Atëherë, çfarë do ndodhi në të ardhmen? Në momentin që do t'i prishet godina, këtyre do t'i mungojë drejta.
Në momentin që ka për t'i munguar e drejta, ata duhet çdëmtohen, çdo kush duhet çdëmtohet për një drejtë që shteti ta heq. Dhe kush është çdëmtimi në rastin konkret? Çdëmtimi është vlera reale e tregut për atë mall që unë s'do e kem në të nesme që ti ke për ta prishur. Çfarë po kërkojnë banorët e Unazës? Vlera reale të tregut të godinave që ti ke për të prishur. As më pak dhe as më shumë. Të gjithë bijem dakord që investimet publike do bëhen, pavarësisht i projekti i cili ishte përpara në gjurmën ekzistuese dhe tashmë është shtyr 70 metra. Tu ka interesa të tjera klienteliste, të cilat ne mund t'i sqarojmë edhe gjatë intervistës. Po këtu qytetarët çfarë po kërkojnë? 370 objektet, pronarët e tyre po kërkojnë na dëm shpërbleni për vlerën reale të këtyre godinave. As më pak dhe as më shumë. Qeveria me arrogancë nuk mund të vendosë në një trënd lapsi dhe me ato kryqet e kuqe që vendosin dje par dje në përdyret e shtëpive, që kjo godin prishet dhe kjo godin nuk do prishet. Këtu kemi 3 problematika. E para, po prishen shtëpi dhe nuk po do shpërblejnë njerëzit. E dyta, vlera e çmendur e kontratës ku për 2 km rrugë do të shpenzohen 40 milion euro. 20 milion euro kilometri. 20 milion euro kilometri nuk ndodh as në vendet më të zhvilluara, ku vendi me standardet më të larta në Europën e zhvilluar është Austria. Dhe në Austri shkon 15-16 milion euro kilometri, por ama me standardet e Austrisë. Kur atje kemi edhe kushte shumë të këqija klimaterike, kemi edhe zona, le të themi, pjesë e tyre zona malore, kur përfshin edhe pra arti, pra tunele apo ura, tu asnjë gjë. Tu jemi në fushë, një gjurmë është ekzistuese dhe vlera e saj sipas gjithë inxhinierëve të fushës, të tërë që e kanë parë dhe që e kanë studiuar projektin, është një vlerë në rastin më të mirë 3 herë një vlerë e 3 fishuar në mënyrë artificiale. Dhe e treta, pra, po hiq banorët, po i përzej nga shtëpia dhe nuk po jep paratë e tyre, po i nxjerr mes rrugës. E dyta, abuzimi që po bën tek procedura e tenderimit, dhe e treta, arsyeja e fshehur pse na është sponsoruar kjo rrugë me 60-70 metra. Çfarë ndodh? Ne siç e dimë ne banorët e Tiranës, dhe kush ka ardhur në Tiranë ka parë, që një krah i Unazës është zhvilluar i tërësisht me pallate. Krahu tjetër nuk është i zhvilluar, krahu që po prishet praktikisht. Në krahun që po prishet informacion jo zyrtare që ne kemi, se nuk kemi zyrtare, kemi nga informacionet e terrenit. Në krahun tjetër, tashmë me gjurmën e re, disa firma ndërtimi të lidhura me qeverinë, këto që ne themi oligarkët, pra personat të cilët kanë atë aksesin për të marrë informacion përpara të tjerë dhe për të ndërhyrë për të marrë lejet e ndërtimit, janë përgatitur dhe po përgatitur, janë në vazhdim të marrjes së kontratave, firmosë së kontratave me gjithë pjesën tjetër që ngel e paprishur, për të ndërtuar pallate. Dhe për çfarë po flasim? Po flasim për një vijë të gjatë, për 2.2 kilometrash, e cila do të dalë buz rrugës, ku nëse neve flasim për të ndërtuar, po flasim për një gjumë ndërtimi për të paktën 100.000-110.000 metrash katror si gjurmë, e cila me një arsyetim shumë thjesht, nëse neve 40% të kësaj vlerës e kemi, le themi lulishtet, rrugicat e lagjeve kështu me radhë, po flasim për të paktën 60.000 metra katror gjurmë ndërtimi në krahun e ri të Unazës që ka për të zhvilluar. Dhe 60.000 metra katror, nëse ne marrim lartësinë e pallateve normale 10 kate, po flasim për 600.000 metra katror ndërtim. 600.000 metra katror ndërtim për 1.000 euro metri katror që është në zonë tashmë e buz rrugës kryesore, po flasim për 600 milion euro vlerë shitje të godinave të reja. Duke supozuar që gjysma e vlerës që ka ndërtim, pra 500 euro kosto ndërtimi dhe 500 euro fitim për metër katror, po flasim për 300 milion euro fitim. A janë 300 milion euro një justifikim jo i madh, por shumë i madh për një vendimarrës politikë siç është qeveria aktuale, për të ndërmarrë një lëvizje të tillë për të nxjerrë mes rrugës 200, 300 apo 400 familje? Po janë. Ne e dimë që kjo qeveri edhe për më pak ka ndërmarrë iniciativa të tilla, jo më tashmë që interesat janë shumë më të mëdha. Pra, 1, po nxjerrë njerëzit mes rrugës, 2, kosto e lartë e ndërtimit të Unazës së re të zgjerimit të saj është 2-3 herë më lartë se sa kosto reale e ndërtimit, dhe 3, interesat okulte që fshihen mbrapa këtij projekti, mbrapa këtij zgjerimi, të cilat ka të bëjnë me zhvillimin e zonës në të ardhmen, është zhvillim i cili ja thashë pak më parë në rast se më të mirë ka procent fitim për 300 milion eurosh. E njëjta gjë siç ndodhi te teatri. Te teatri u dha një pronë publike në një format të ngjashëm për të fituar disa persona, për të fituar disa njerëz, siç po ndodh me gjithë veprat e përgjithshme publike, me koncesionet PPP, siç po ndodh me licencat e ndryshme, siç po ndodh me lejet që jepen të zhvillimit dhe të, le themi, të përdorimit, të shfrytëzimit të pasurive natyrore, praktikisht kemi një klientelizëm të hapur. Nuk po themi dokra, po themi fakte, po flasim me fakte konkrete. 20 milion euro është rruga më e shtrenjtë për kilometër linear sot në Europë, jo në Shqipëri, në Europë. Nëse Europa ndërtoka më keq se Shqipëria, apo nëse Europa nuk pas ka këto, le themi, këto mbikalimet apo nënkalimet,
Kjo nuk është e vërtetë. Gjithë që kemi qenë në Europë, kemi parë një infrastrukturë shumë herë më zhvilluar se Shqipëria, të ndërtuar me më pak para se këtu. Ku këtu neve këtu burimin, le të themi, lëndën e parë kemi vendase, se e prodhojmë vetë. Fuqinë punëtore kemi shumë më të lirë se ta. Çfarë po ndodh? Po ndodh që fshihen mbrapa interesa korruptive, të cilat do ndajnë, le të themi, të tortën që Shqipëria po e ndajnë, nuk po e hajnë më me luk, po e hajnë me garuzhe. Ky është fakt i cili fatkeqësisht po ndodh. Qytetarët duhet të reagojnë të mbrojnë të drejtën e tyre. Ti marrim pikat me radh, këto që ju i quani 3 problematika të këtij projekti. Po. Qytetarët të parët, kryeministri ka paralajmëruar se do të dëmshpërblen për gjithçka që kanë në dokumentacion. Nuk ka të drejtë kryeministri që duhet të bazohet dëmshpërblimi në letra dhe dokumente të sakta? Patjetër, kush e kanë dokumentacion, patjetër po e po. Po Republikën e Shqipërisë edhe me legislacionin dëshpërblehet çdo e drejtë e fituar, i cila e mohohet në tardhme. E thashë pak më parë dhe në argumentimin tim. A është kjo një drejtë e fituar? Po, sipas precedent, pra ata është e vërtetë që nuk i kanë me letra, nuk i kanë të hipotekuara. Po kanë prej vitesh e vite që sorollatën në zyrat e Luiznit dhe shteti do të japë përgjegjësi njëherë pse i kanë bërë të sorollatën në zyrat e Luiznit. E dyta, a kemi ne precedent në Unazën e Tiranës? Unaza nuk është vetëm ky segment, është e gjitha. A kemi ne precedent në Unazën e Tiranës ku familje që nuk kishin kryer akoma, nuk kishin marrë akoma hipotekën, po ishin në proces legalizimi, kanë marrë dëmshpërblim? Po. Kemi rastin që nga është segmenti tjetër, pra që nga pallati me Shigjeta deri tek Kopshti Botanik, është një segment tjetër ku kanë qenë afërsisht 150 shtëpi, 150 familje përfituese, të cilat kanë qenë në proces legalizimi, nuk kishin marrë akoma hipotekën, për cilët doli një vendim i qeverisë Berisha, i cili dëmshpërbleu ata, pavarësisht se nuk kishin hipotekë. Pra dhe precedentin e ke. Mjafton dëshira dhe vullneti mirë. Ne këtu po flasim të dëmshpërblejmë kush ka të fituar një të drejtë. Dhe kjo është një drejtë e fituar, sepse këto objekte janë ndërtuar në sytë e shtetit, janë shfrytzuar në sytë e shtetit, pra këto njerëz kanë vite e vite, kanë dhe 20 vjet që i përdorin këto objekte, i kanë le themi në përdorim nga natyre, qoftë për biznes apo qoftë për banim, dhe njëkohësisht kanë paguar gjithë detyrimet tatimore që shteti ka ardhur në derë dhe i ka kërkuar. Sot një ditë bukur na që nga ilegal, sot një ditë bukur na që nga shpellar, sot një ditë bukur na që nga abuzues. Po deri dje nuk kishin abuzues. Shteti është shtet, kryeministri është kryeministër, ministrat e ministra kanë autoritetin për zbatuar ligjin ditën e parë kur vinë qeveri. Jo të kujtohen pas 6 vitesh. Dhe thashë pak më parë, kujtohen sot sepse neve kemi dyshimin si forcë politike me informacionet tona me ato informacione që neve kemi dyshimin që janë fshehur mbrapa interesa për zhvillimin e pronës, për zhvillimin e le të themi të zonës gjeografike, për zhvillimin për dhënë leje të ndërtimit. Përveç faktit që ta dëbohen, përveç faktit që kemi një tender i cili është 2-3 herë i fryrë në vlerën e saj, 20 milion euro kilometër, është pa imagjinueshme, pa imagjinueshme, dhe akoma dhe më keq akoma, do të vazhdohet me shfrytëzimin e pronës në vijë lineare për 2.2 kilometrash, zhvillimi i cili do sjellë të paktën në rastin më të pakët 300 milion euro fitim për ato firma të cilat kanë për të ndihmuar dhe për njerëzit politikanë të lidhur me ta. Sipas informacioneve që keni, pse pikërisht në këtë zonë në Tiranë mund të ketë plot hapësira të tjera për të ndërtuar me 300 milion euro sipas? Ka shumë hapësira të tjera dhe për shembull kjo është e çuditshme sepse ne deri para një viti flitet bulevardi i Tiranës, bulevardi i Tiranës. Keni dëgjuar më flitet bulevardin e Tiranës? Jo, me sa duket është vendosur vëmendja në një aks të ri. Ky është një nga akset, nuk është vetëm një zonë zhvillimore. Po kjo është një nga ato pjesët, le të themi një nga segmentet me interes të lartë për disa persona të caktuar, për disa qeveritarë të caktuar, të cilët dëshirojnë të fusin duart e tyre me miq dhe me shokët e tyre për të marrë këto thelat e fundit që kanë ngelur. Nuk është i vetmi aks, por është një nga akset më të rëndësishme. Po flasim për brenda Unazës Tiranës. Pra kjo do jetë Unaza e re e madhe që ndërtohet, është një zonë brenda Unazës së madhe. Dhe zonat në gjithë metropolet e vendeve të zhvilluara, gjithë pjesa le themi pjesa e zhvilluar e ndërtimeve që ndodhen brenda Unazës kanë gjithmonë një vlerë shumë më të lartë se pjesa e rrethinave. A është edhe bulevardi i Tiranës? Po, njëjtë gjë është. Sot janë fokusuar kësaj, nesër do i fokusohen bulevardit, pastaj nesër do i fokusohen diçka tjetër. Asgjë nuk është më për të surprizuar. Çfarë na kishin thënë këtu e bezitë më parë që nuk keni parë gjë akoma, realisht, unë nuk e besoja në sensin praktik, por realisht është faktuar që realisht nuk kishin parë gjë akoma. 20 milion euro kilometri katror, njerëzit që hidhen mes rrugës kur kanë 20-25 vite që i shfrytëzojnë ato pronë, dhe në anën tjetër interesat okulte të cilat fshihen pas tyre për të ndërtuar sipas qefeve dhe dëshirave të tyre me miqtë të tyre. Kjo është shkelje e drejtave të njerëzit, abuzime para të shtetit, abuzime pronën me pronë publike,
abuzim praktikisht me atë që na takon të gjithëve. Se ne jemi shqiptarë dhe ne jemi në thonjza pronare të Shqipërisë. Nuk janë 1, 2 apo 3 emra. Janë të 3 milion banorët, apo në thejë mirë ato 2 milion gjysmë që na kanë ngelur tashmë, se një pjesë e mirë për tyre kanë ikur jashtë, siç po na ikët tashmë dhe shtresa e mesme. Pra qoftë deri sot 27 vite gjithmonë kanë ikur ata fatkeq që ishin të varfër, që nuk kishin një vend pune, që nuk kishin një kualifikim, sot nuk po na ikin ata. Sot po na ikën shtresa e mesme, pra mjekët, infermierët, mësuesët, ata që janë me titull akademik, po ikin jashtë, pse se nuk shohin një shpresë. Pa ikin ata që kanë një vend pune në Shqipëri. Dhe sot nuk flasim më dot thjesht për një krizë ekonomike. Sot flasim për një krizë të kapitalit human. Sepse kur t'ikën shtresa e mesme, është varfëruar Shqipëria. Aty varfërohet si nga mendimi, si nga alternativa, ashtu varfërohet edhe politika. Varfërimi politikës është varfërimi vendimarrjes, i varfërimi vendimarrjes nuk e çon Shqipërinë atë Shqipërinë europiane që ne duam, po mund ta çojë në rrugë të gabuar, ashtu siç jemi aktualisht për gjatë këtyre viteve të fundit me zhvillimet që po shohim ditë ditës. Teliti, dhe një pyetje të fundit për mundësinë e dëmshpërblimit të banorëve të UNAZ-s. A mund të përfshijë ka para, patjetër që ka para. A mund të përfshijë, pyetja është, a mund të përfshijë kostoja e shpërblimit, dëmshpërblimit në koston e ndërtimit të rrugës, në 40 milion euro? Ka mundësi? A mund të përfshihet? Po. Patjetër që po që mund të përfshihet. Mund të përfshihet dhe duhet përfshihet. Është një drejtë e fituar, një të drejtë të cilat atyre do t'i mohohet në të ardhmen duke ia prishur në mënyrë abuzive. Ata e kanë ndërtuar në vërtet pa leje, siç është ndërtuar gjysma e Shqipërisë, por ama që drejtë e fituar e tyre. Dhe ky ka qenë dhe koncepti i ligjit legalizimeve. Ka qenë legalizim pastaj urbanizim. Kështu u vendos. Nuk ishte urbanizim pastaj legalizim. U vendos që të ishte legalizim pastaj urbanizim. E ka ndërtuar shteti e la të ndërtojë. Ai ishte gabim, gabimi ishte në parim. Por ama u ndërtua në sytë e shtetit. Shteti e la dhe përsëri që ta shfrytëzonte. Shteti i tha dhe paguaj edhe detyrimet tatimore, lokale e kështu me radhë. I pagoi gjitha 1.000? Po, sot nuk mund t'i thuash ti që je shpreha që ishte ndërtuar abuzues të lindur apo abuzues profesionist apo absolutisht jo. Zaptues profesionist, absolutisht janë bërë në sytë e shtetit. Shtet i cili sot do të marrë masat që t'i dëmshpërblej 1.000. A ka para buxheti i shtetit? Ka para buxheti i shtetit. Nuk ka para për bërë mrekullira, por nëse menaxhohet siç duhet, nëse orientohen drejt, nëse nuk i jepen 12-13 njerëzve 100 sa milion euro vetëm për 10-12 kontrata koncesionare. Nëse nuk bëhet tender i bërë 20 milion euro kilometër katror, bëhet më sa ka vlerën 3, 4, 5 apo 6 milion euro kilometër katror, vlerën reale të saj, patjetër që ka para për të tërë. Dhe fundi nuk po flasim tu për mira familje, po flasim për ato familje që preken 300 sa godina që preken, të cilat me një herë në rast se qeveria vazhdon duhet i dëmshpërblej dhe pastaj të nxjerrë leje zhvillimore. Sa që dëgjuam ne vetë dhe gjë shumë interesante që na kishte dalë leje zhvillimore. Si mund të dalë leje zhvillimore një projekti kur ti me pronarët në thonjza të godina nuk e mbaruar pjesën e shpronësimit. Mirë ta që janë pa letra. Për ata që janë me letra, ata që janë me hipotekë, ti nuk e dhën akoma vlerën e shpronësimit. Nuk mund ti të marrësh shpronësim mbi një tokë pa e shpronësuar. Shteti nuk është akoma pronar dhe asaj pjesës që cilët e kanë hipotekën. Ndërkohë dje na dalin përfaqësuesit e qeverisë shqiptare dhe drejtorët e saj përgjithësi thonë e kemi nxjerrë neve lejen. Jo. Kto është abuzim, siç janë bërë shumë gjëra gjatë këtyre 5 viteve, siç janë bërë dhe shumë gjëra gjatë 27 viteve, por në vend që të kalonim në një shtet i cili gjithnjë më pak abuzonte me pushtetin e tij dhe me qytetarët shqiptar, jemi kthyer në një shtet quasi gjysmë diktatorial, ku gjithnjë më shumë abuzon me drejtat e njerëzve. Absolutisht e papranueshme. A ka para për ta njerëz? Po ka. Nëse do të marrësh një investim publik, do përballosh dhe kostot. Siç janë kostot e ndërtimit, ashtu do të jenë dhe kostot e dëmshpërblimit të pronës që ti i merr njerëzve. Nuk ka rëndësi, është apo s'është me letra. Ja kanë të drejtë të fituar dhe ka precedent të gjykatës europiane drejtave të njeriut, të cilat flasin shumë qartë. E drejta e fituar është me letra, s'është me letra, duhet të dëmshpërblehet në momentin që ajo ka bërë të mohuar. Dorian Teliti, faleminderit për bisedën. Faleminderit ju, gjithmonë kënaqësi. Zonja dhe zotërinj, faleminderit për vëmendjen, ndajemi këtu.